Pensionistët vazhdojnë të mbeten ndër kategoritë më të prekura nga rritja e vazhdueshme e çmimeve në vend, duke përballur çdo ditë me vështirësi gjithnjë më të madhe ekonomike. Për të parë nga afër situatën, ekipi i televizionit Syri ka qëndruar në qendrën e pensionistëve në Xhakov, ku shumë të moshuar kanë shprehur shqetësimet e tyre lidhur me koston e lartë të jetesës. Njëri prej tyre tha se rritja e çmimeve të produkteve bazë po a vështirëson ndjeshëm përballimin e shpenzimeve mujore. Tash kjo gjendja tash momentare që është ngritja e çmimeve na ka zonë befasi e nuk po mujmë me marrë. Pra inshallah situata pak përmirësohet edhe neve na letohet pak puna. Ai theksoi se pensionet aktuale nuk janë të mjaftueshme për të përballuar rritjen e vazhdueshme të çmimeve, duke shtuar se shumë pensionistë po detyrohen të kursejnë edhe në gjërat më elementare. Ndërkohë, në një kohë kur për kategori të tjera po paralajmërohen përfitime shtesë, përfshirë edhe ekzekutimin e pagës së 13, pensionistët thonë se për ta nuk ka asnjë vendim të ri apo mbështetje konkrete.